Ecime të tjera zhvillime. Procesi i legalizimeve në qytetin e Beratit që po vijon të kryhet që prej vitit 2006 ka mundësuar legalizimin e vetëm 3.000 objekteve, ndërkohë në total janë 9.000 aplikime dosjesh për legalizim në të gjithë qarkun, por ky proces është totalisht i bllokuar në zonat muzeale dhe ato arkeologjike. Procesi i legalizimeve në qarkun e Beratit po vijon të kryhet që prej vitit 2006 ka mundësuar vetëm legalizimin e 3.000 objekteve, ndërkohë që në total janë 9.000 aplikime dosjesh për legalizim në të gjithë qarkun, por ky proces është totalisht i bllokuar në zonat muzeale dhe arkeologjike. Lajmin e ka bërë të ditur drejtoria Luiznit në qarkun e Beratit për Parim Sina, i cili deklaron se për shkak të qenit qytet muze, asnjë objekt i ndërtuar në zonat arkeologjike, në zonat muzeale dhe në zonën tampon të Beratit nuk është legalizuar për shkak se është në varësi të Ministrisë së Monumenteve të Kulturës. Sipas Sinas, Berati si qytet nuk është trajtuar deri më tani në masën e duhur me legalizime. Sina deklaron se procesi i legalizimit në qarkun e Beratit është përqendruar vetëm në 13 zona rurale të qarkut dhe po trajtohen në mënyrë specifike zonat informale, ku ky proces është më i lehtësuar për shkak të kritereve kualifikuese. Zona më problematike në të gjithë qarkun është lagja Uznov, dikur ishte ndërmarrje bujqësore dhe ku ende sot banorët nuk kanë certifikat pronësie mbi tokat, edhe pse i kanë poseduar ato në bazë të ligjit 9501. Sina deklaron se në lagjen Uznov legalizimi është përqendruar vetëm në objektet brenda qendrës e quajtur ndryshe zona qytetare e kësaj lagje periferike, pasi këtu ka pasur një ngërç shumë vjeçar dhe problematika ka qenë hipotekore. Sina pohon se në këtë lagje të Beratit nuk mund të merrej asnjë dokument pronësie për shkak se gjithë zona ishte e pa azhurnuar dhe në këtë mënyrë ishte e pamundur dhënia e lejeve. Drejtoria Luiznit Berat, e qarkut Beratit, funksionon mbi bazën e ligjit të legalizimeve të 2006-s, mbi bazën e dokumentacionit të dorëzuar qoftë nga bashkitë që në 2006 e në vazhdimësi nga aplikimet që kanë bërë qytetarët në zyrat e legalizimeve të drejtorisë tonë. Dhe pas këtij procesi vazhdohet me procesin e azhurnimit në terren të objekteve, procesverbali konstatimi që mbushet nga grupet e terrenit dhe përpunohet në 2 zyrat tona dhe pastaj jepen lejet e legalizimit. Lidhur me zonën e Uznovës, ka pasur një ngërç shumë vjeçar, ku nuk është trajtuar me legalizime pjesa kryesore e kësaj zone, përveç se zonës qytetare në Thonjza, që është zona e qendrës, e cila ka pasur statuse, pra merreshin statuse juridik për të zonë dhe janë trajtuar disa objekte më përpara. Sa gjithë zona tjetër e Uznovës nuk është trajtuar. Ka qenë një insistim i banorëve, kërkesë banore erëpashershme, që zona e Uznovës të përshpejtohej me ndihmën dhe të ndërhyrjes së ministrave respektiv, ke kryeministri shqiptar, që të mbaronte procesi i azhurnimit të Uznovës, sepse problematika e zonës Uznovës ishte më shumë problematik hipoteke. Megjithatë, problematikat që paraqet qarku i Beratit për shkak të ndërtimeve të kryera pa kriter pas viteve 90, Drejtoria Luiznit konfirmon se procesi i legalizimit të objekteve, dosjet të cilave janë në sistem dhe janë azhurnuar dhe verifikuar nga specialistët, do të përfundojnë në fund të këtij viti.